Por mua më kujtohet tani një bisedë që e patëm pas bashkë me zonjën Emilia Redzepi, kur ishte te une në Ministrinë e Pushtetit Lokal, saj une isha ministre në këtë ministri. Është interesant që pikrisht këtë plan, zonja Emilia Redzepi e ka çpaluar tek une personalisht edhe ka kërku që une t'ja boj një kontakt me zotrin Rakiq dhe me kërkes që ata t'ja sigurojnë disa mi votash dhe mua ma ka ofru në që se e i merë dy vende në Parlament të Kosovës, atëherë unë do të mbetëm si Ministre e Pushtetit Lokal. Një gjëtë që une e kam refuzuar, sepse për mua, vullneti qytetarit është me dërtet i shejtë. Ju lutem, zonja Emilia Redzepi, ta prezentoni gjatë kësaj periudës para zgjedhor programin tuaj që e keni dhe më leni mua rahat. Unë i kam rezultatet mas punës time. Ju, prej momentit e parë, prej 2010-ës, dere tani, gjithmonë keni qenë vetëm shërbys i politikanëve të politikave të ljarta,